Kam një pyetje thotë, kam një, pra kam dëgjuar, se Allahu i ka mallkuar burrat që e hekin mjekrën ose e ruajnë. Unë nuk di që për këtë çështje të ketë mallkim, thjesht është një normë obligative islame, po që të ketë mallkim, unë nuk di ndonjë argument që të ketë mallkim.